Pse shkuan njerëzit e aeroporti dhe shdonin aty? Edhe bllokimi i autostradës. Shikon, Ylli. Se s'mund të rrim, do më pa dhënë asnjë opinion me çfarë ndodh. Se gjë që më bën përshtypje, nuk mund të them që s'më bën përshtypje, është qeveria çik pik hallet në këtë moment edhe është çik keq me propagandën. Nuk e mbulon dot. Duhet të gjejë strategji tjetër. Nuk e di largimi zotit Fuga aq larg ndihet. Nuk e ka atë. Nëse ne nuk na intereson shumë këtë pjesë. E dyta, pse duhet ta them? E dyta. Mua më janë përgjigjur, kanë ardhur njerëz janë përgjigjur. Ora shqyrë që vinë dhe duhet vinë shumë, s'do ta mbajë vetëm Rama më kurriste. Për shembull opozita për hallet e veta nuk dërgon njerëz. Por nuk duhet përbëj lajm vetëm kur ndonjë deputet e fik telefonin se hap kryetarit grupit. Do të jenë në fshat ata. Herën e kaluar. Zonja Mila nuk e ka ngarkesën e deputetëve të tjerë që ne kemi qenë tjetër, se është deputet e re. Zonja që kemi në pandë. Jo, po herën e kaluar unë kisha sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste. Po shumë. Kanë filluar të qarkullojnë. Metaforike kanë 100 vjet në Partinë Socialiste. Ylli kishin edhe pse është i ri. Kishin kohë që nuk dilnin. Shqyrë që kanë dalë në përpiqen vinë të gjitha unë. Tani të them tek situata që dhe i ftoj dhe shiko, qëndrueshmëria. Ajo do vi do mbroj pozicionin e vet, kjo nuk do. Është patjetër mbroj. Ajo flet për. A do të rrezosh Ramën apo jo? Se kam thirrur për këtë punë. Tani, rasti i djeshëm, i cili mori vëmendje, edhe për distancës ishte shumë e gjatë, se vërtet nga Tirana në Rinas mos gabohesh diku tek 17 km. Për 17 km ta përshkosh në këmbë. Dhe duke që ishte vërtet, ata çdo ditë përshkojnë kilometra të tërë. Po i distancë kaq e gjatë. Dhe çfarë ndodhi dje, Ylli bën përshtypje sot në reagimin që ka bërë policia e shtetit. Më në fund, për herë të parë, në ditën e 15, policia e shtetit ka filluar procedimin penal ndaj 19 protestuesve dhe ka të bëjë kryesisht me marshimin e djeshëm ose marshimin e mbrëmshëm për në Rinas, ka sekuestruar 2 automjete, të cilat sipas policisë kanë synuar të pengojnë qarkullimin në një rrugë nacionale dhe po të shikosh, akuzat të cilat u ka dhënë janë pengimi qarkullimit të mjeteve të transportit, organizim dhe pjesëmarrje në grumullime të palishme dhe prishja e rendit dhe qetësisë publike. Me këtë akuza mund të ndalosh çdo protestues. Nëse e jep truri policisë, sot çdo protestues mund ta ndalosh me këtë lloj akuzash. Kaq e përgjithshme, pra se nuk e pyeta zotin Goxha pak më parë, sa i tha që më ka thirrur ata të antiterrorit, ku të kurioz. Si e kanë mbërftesën dhe si mund ta thresin? Antiterrori nuk është një shërbim policor. Thirrje për ty në ambasadë. Po mirë për ambasadë në Shqipëri, s'ka ambasadë shqiptare në Shqipëri. Mund të në ambasadat në vende tjera të botës ku jam mbledhur shqiptarët. Po në Shqipëri ka ambasadë shqiptare. Vetëm po hym të ambasadë e Kosovës, se në Shqipëri s'kemi. Po. Ne po them, për të huaj duhet ta ketë ai. Ore sigurisht ajo bëhet për t'i demotivuar se kjo është ashiqare. Dhe po e kryeministri e kapi mbrëm këto të Rinasit me të dyja duart dhe sot u morë vetëm atë gjë. Shqyr tha më në fund që e bët gabimin, se këtë po prisim, tha që të gabonin. Dhe fakti që policia ka marrë masa me njëherë dhe i ka filluar në hetim, ki parasysh ku bën protesta për dëja, që hidhe molotovët, i arrestojnë ata. Në rastin konkret, ka filluar vetëm procedim në gjendje të lirë, se kështu nisë. Pra, ti nuk mund t'i përgjigjesh atyre protestuesve aty, që kam shumë se 2 javë, me procedime penale, se i bie që të pastaj të lënë të gjitha punën policia, të merret procedurë njerëzit që dalin aty. Dhe pak më parë, kur tha zoti Qorri për ata gardistët që janë aty, më bëhet shefi që deputetja e Partisë Socialiste reagoi. Po i ka pyet ndonjëherë ata sa e kanë rrogën? Sa e ka rrogën një gardist? Dhe sa ka lviz rroga një gardist? Nga 21 janari, nga 20 janari deri sot. Sa është rroga i gardistit? Çet një, sa kanë lviz? Jam 15 vite. Dhe kur përmendni gardistët, një minutë, kur përmendni gardistët dhe Isianarin, duhet kujtohen që vrasjet e Isianarit janë për kokër të shefit. Dhe ata protestuesi që thirri Partia Socialiste, ajati Alex Nikës pret përgjigje atje. Sa mandate i duhen Partisë Socialiste për të gjetur vrasit mes bulevardit dëshmorët e kombit dhe t'japi drejtësi për atë familjen atje dhe arritur fëmijët kur është vrarë Alex Nika. Vajza e madhe ishte 2 vjeç, vajza e vogël ishte 6 muajshe. Sot janë adoleshente, mund të jenë protestë ato. Tani,
A do të kthej një përgjigje se këtë historinë që ne hajtë provojni me vota. E dimni që hajtë provojni me vota. Topin e kam unë, penaltin e gjuaj vetë, varin e kam unë, normali që ti të kush të fitoj. Por në këtë situatë, ju s'mund ta mohoni dot, as si parti në pushtet, as si forcë qeverise, që në qytet ka dalë një faktor i ri, cilin se mohoni dot. Kur nuk janë ngritur shqiptarët në gjithë cepat e planetit ku ndodhen, me flamuj kombëtar, duke protestuar, s'janë për Zvërnecin, ata janë për Edi Ramën dhe keq qeverisjen. Mos e lexoni gabim ata që janë atje. Njerëzit janë në shesh kundër keq qeverisjes dhe kundër Edi Ramës. Gjithë të tjerat janë garnitura. Çdo gjë tjetër është janë garnitura. kundër establishmentit. Janë kundër Edi Ramës parit. Pastaj hajde flasim për gjëra. Edi Rama është në qendër. Me Edi Ramën kryeministër nuk bëjnë dot zgjedhje këta, harroje. Ja një sekond. Harroje. Nuk po them. Ky është fakti sot. Edi Rama është në kërkesë. Pastaj hajde merrni me. Ta janë tani, po ju ta saksojmë. Janë kundër establishmentit. Po kush është sot shtylla që e mban establishmentin këm? Shtylla kryesore. Pra? Edhe ti. Po rrëzove shtyllën kryesore. Shtylla tjetër Bikollaj. Po duhet të rrëzosh kryesore. Kela. Ne kemi 16 ditë që ndodhemi në një realitet komplet të ri të pamenduar para 6 ditë. Deri ditën e fundit, përpara të dielës 2 javë, ne ishim ata që në përstudio thonim këtij populli ka vdekur nervi, nuk del askush protestoi, kanë frikë të dalin protestojnë, dhe për këtë duhet kërkojmë një falje të madhe, sepse ajo që po ndodh. Jo falje, s'kemi të kërkojmë se deri atëherë s'kish dalë. Jo, ne thonim. Atë dilin militantët, jo qytetarët. Ne thonim që ky popull nuk del, pra nuk ka nerv, e ka pa mundur dalje, por u ngritën. Dhe e veçanta e këtyre 2 javë është që nëse ditën e parë dhe ditën e dytë, ndoshta deri në ditën e tretë flitej me zë të madh dhe me forcë për Zvërnecin dhe për Sazanin, tani ajo është një çështje periferike e gjithë kësaj mase të madhe njerëzish që kërkojnë gjëra komplet të tjera. Ata zëra që dëgjojmë për ditë janë hallet e çdo qytetari shqiptar që ne mund të kemi dëgjuar nëpër kronika televizive, nëpër mini protesta, nëpër cepat e Shqipërisë, kërkesa nga mungesa ujit të dritës, te korrupsioni e te çdo gjë tjetër që është bërë keq në këtë vend. Dhe përballë gjithë këtij grupimi njerëzish të ndryshëm, se kjo është e rëndësishme këtu të thuhet, të ndryshëm, që kërkojnë në një zë të gjithë bashkë dorëheqjen e kryeministrit, mendoj se reagimi i maxhorancës duhet të jetë më me respekt dhe më dialogues. Nuk mund të jetë as bullizues, as cinik. Pra nuk mund të thuash që videot prodhohen me inteligjencë artificiale, sepse mund t'i shoh dhe unë ato video me inteligjencë artificiale, po më mirë shoh ato video sepse kam 14 vite që shoh projekte në 3D që nuk zbatohen dhe kur nisin të mendohet zbatohen, prodhojnë vetëm korrupsion. Dhe në këtë pikpamje, ajo që ndodh atje meriton vetëm respekt dhe është një protestë për dinjitet. Dhe për herë të parë nuk ndodh vetëm në sheshin Skënderbej, ndodh në qytetet ndryshme të Shqipërisë.